Unë menoj që duhet ne gjithë si institucione, si qeveri, si kuvend, dhe edhe institucione tjera, përfshirë dhe shoqërinë civile, të ngrejmë gjendjen e alarmit të një emergjence shtetënore. Unë menoj që duhet urgjentisht ta bëjmë një analizë cilat janë shkaqet e ikjes, sepse tani vetëm gjendja ekonomike po duket që nuk është argumenti kryesor pse ata po ikin. Paknaçia me sistemin shëndetësor, me sistemin arsimor dhe gjitha vlera tjera duket sikur janë aduti kryesor pse njerëzit po ikin nga këtu. Unë po mendoj që lutem deputet, po e shoh që sikur nuk po e merrni me shumë shqetësim këtë punë. Dilni jashtë Prishtinë, jashtë qyteteve të mëdha dhe keni me i pa 50%, 60% e fshatnave tani më kanë mbetur me dyrë të mbyllura. Një numër i madh njerëzve në Kosovë s'po e projektojnë më jetën në Kosovë. S'po i projektojnë më idealet e tyre dhe ëndrat e tyre për të realizuar të ardhmën e tyre në Kosovë. Fshatrat po zbrazën, shkollat po boshatisen, shtëpit po mbyllen. Po ju jap disa informata që unë kam arritë të marr ndërun koleg deputet. Vetëm në ambasadën gjermane për një vit, gjatë vitit 2022, 105.000 qytetarë kanë aplikuar për vizë. Në ambasadën zvicrane, 38.341 aplikues për vizë dhe nga këta 34.000 prej tyre janë pajisur me vizë. Duhet ju them që një vit para prak, në vitin 2021, vetëm në ambasadën zvicrane kanë aplikuar dikun 19.737 qytetarë, ndërkohë që 17.019 prej tyre janë pajisur me vizë. Kjo që nga qeveri e shpresës, kjo që nga qeveri e cila nxit kurajun e njerëzve për të jetuar në Kosovë. Mbrana 10 vite në Kosovë, nderuar koleg deputet, janë larguar 529.647 qytetarë të Kosovës, ose 30% e popullatës të Kosovës. Unë nuk e them që ky trend është vetëm tani. Unë e them që në 10 vitet e fundit, afër 600.000 njerëz Kosovës, 30% e popullatës kanë ikur prej Kosovës. Dhe kur ju thonit që kjo është qeveria shpresës, tani më dhona cilat unë ja prezentova, janë më shqetësuese se sa një vit para prak, që i bjen, trendi është në rritje masive. Dhe nëse vazhdojmë me këtë çasje, nëse vazhdojmë me këtë trend, atëherë unë jam i bindur që për 10 vitet e ardhshme në Kosovë, do të mbesim me popullat më pak se mali i zi.